Trejovçega filluar të punoj si shoferi autobusi. Këtë punë ajo kishte ëndër të kamëqme, duke u bërë edhe njëra ndër femrat e para në Kosovë që ushtron këtë profesion. Laura Mirena nga Obiliqi, e cila tashmë është pjesë e trafikut urban të kryeqytetit, ka thënë se vetëm duhet të kesh vullnet dhe çdo ëndër realizohet. Kam fillu ma heret, e kum pas gjithmonë pasion, më ka fëqi, ma ndej kam vendos me regjistru lejen, kategori ndi për autobus, e kam marrë, tani vazhdimisht e kum pa që trafiku urban ka kërku femra shofire, ma ndej jëmë paracit në trafikun urban, ku më apliku, kam qenë disa teste me shkrim dhe intervista me gojë, pasta jëmë pranu dhe ja kam marrë dhe këta. Prishtina është shumë e dendur, qarkullimi i mjeteve është shumë i madhë, ndërsa ndoshta nuk ka ende hala hapsirat sa dohet, po ne jemi në fazën e zhvillimit, besoj se në të ardhme do të rregullohet, edhe mos respektimi rregullave të komunikacionit e vështirëson më së shumti. Jo, nuk jam pëndu, më pëlqen, mirë është, mirë po shkan, dohet të më mundu. Kushtet i kemi të mira në trafikun urban, si me pagesa, ashtu me respektimin e gjitha rregullave. Laura ka thënë se kishte përkrahjen e plotë të familjes, por edhe të gjithë udhëtarëve. Madje ata kishin një mikpritje të madhe për të. Familja më ka mbështetur shumë, cilë t'i falenderoj, se moralisht, ashtu edhe financiarisht, edhe shumë mirë, edhe tjertë më kam pritë mirë, se par jam befasu pak e në mëtu kërë më kam pa, ma ndej tash jam mësuar. Gjithë ma kanë uru, më kam pritë mirë. Dërca jo nuk është e vetëmja, një pjesë të madhe të ditës e kalon edhe me kolegën tjetër, Laura Gjemojli, cila vjen nga qyteti Gjakovës, ka 6 muaj që praktikon profesionin e kondukterës. Ajo ka thënë se të qenit kondukterë është një profesion shumë i mirë, sepse si pasoje në kontakt të vazhdueshëm me njerës të mrekullueshëm. Ideja nuk është që jo kone line, po ju më befasu kërë këmë po konkursin ma në televizionit, e këmë po drejtorin që ka hopë konkursin për femna, si për shoferë, si për konduktere, edhe më ka pëlqyer ide shumë, ka respekt madhë, ai person, ai drejtor që ka marrë këtë ide që pse më s'mi pusu dhe femnat konduktire, shofire, kur janë zojat, me një ajëm shku këmë konkuru, jëmë pranu ma në konkursit e regullt, këmë fillu, jëmë shumë e knashtë dhe shumë e bindë, jëmë kënë që këmë i ado gjithë shkofit këmë shku mirë, ka 6 muqë ja këmë fillu. Veshtërësit, jo që kumë pas, shumë u konë pak stresi, jo që shpakale me njerës, jo komunikimi, apo mund nga me gjithë një gjithë përbasht me populatën, me mentalitetin tonë. Ka pas asjërëse që se më kanë lonë mi marë mujorën, së më kanë jopë mujorën, po me busheshe e kina kalu, më kanë jopë mujorën, më kanë uru suksesën punë, më kanë pritë tonë mirë, kur problem nuk kumë pas shumë të veçanë të shkadin, jo, jam shumë kënaqëne. Këna që në më këmë gjithë edhe mirë pritje në kolektiv ku më shkua të njëjtë edhe në menagjment. Të dy Laura tashmë janë ndër femrat e para të cilat drejtojnë një linjë të autobusit në trafikun urban të kryeqytetit. Ato kanë thënë se ndjehen të lumtura që u ka dhënë mundësia për një punë të tillë.